Ibadeti ruje si që i di. Dy, respekt babën e nënën. Ka ma mas të falje për babë për nënën dhe ju femna, mos shkoni ka jo fitnja, ka i sherri që e ki marrë për dikuj, a kam bërë që në vjerin mi këqyrë. Qyre, qyre, shkon sherr nuse. A kam bërë që në vjerin, me e dash djalin e vjerrive po, Edhe, he, raus. Yeah. Na kemi borxh me këqyrë fukarat e sokakit, e se pas kemi borxh me këqyrë vjerrin. Ja jeni veti, be. A jeni veti, ju femna? Po. Si mos jemi në veti kishtë, që të vënë edhe kujtu ju mirë. Se kjo sherri, shejtani ka hinë këtë kanal. A s'o qështu ma? Unë kur martohen vajzat dhe kur marr pjesë nëpër një kuriorizime, nëpër të një darsëm që mu kanë në në marrë pjesë, s'më marrin pjesë për mund të bo faqe e zezë.com, e them bëni të vajzat e mia që jeni bërë nuse për shpesh. Zoti të bëmë, më pas ditë të nderu babë e nënë këtu, inshallah dish të nderu vjerrin atje. Qështu, po tash edhe babë e nënë s'po.